Ka kaluar gjysma e muajit dhjetor dhe ende nuk kemi të reshura të borës. Megjithatë, vëzitësit e automjeteve janë të obliguar të kenë gomat e dimrit. Sipas ligjit është paraparë që në periudhë deri më 1 prill vëzitësit në veturat e tyre të kenë gomat e dimrit. Por çmimi i gomave për disa nga vëzitësit është e papërballueshme. Por në anën tjetër edhe gjobat janë të larta. Po, i kemi ndru. Rrafsh me datë cilën edhe u deshtë me ndru me 5 muajt në ndorën, dhe torë. Dhe gjithë shka gati për sezonin dimror? Po, mendojmë se jemi gati, nuk di. I kena ndru para 10 ditve. Pa tjetër, u do është gomët me ndruhe, përshka këtë kohë, stash, ditë se është sezon e dimrit, do duhet të ndruhen gomët. A ju kam kështu shtrejnë? Pa në kushtet e këshia, këta shikera morë gumat përdor me kapak, për të mira janë. Pa tjetër se i kena gati 2100 km me orë këto, në rrasësi ki gumat rreziketa jote është. Si pas drejtorit të kontrolimit teknik Royal, që në Ansaliu, shtetarët qysh në fillim të muajit nëntor, u janë përgjigjur kontrolimit teknik të automjetit. Një fluksi madh i automjeteve vërehet edhe këtyre ditve. Prej një nëndorit kanë fillu, do me thonë, masë kështë ndrimin e gomove, do me thonë, vinë, kontrollojmë frenat, a janë gjithë në regull, dhe na gjithë mund ju kalëzëm shka nuk janë regull, do me thonë, për në po përmësimin e automjetit. Mirë po, me të vërtet, është një numër i madhë që i përgjigjet kësaj thirrje. Kemi apel, do me thonë, që të përmbanë, do me thonë, kushteve klimatike, do me thonë, që jenë pregatitën për sezonë e dimrit, ka që për mas me ardër të feshtësitë. Si pas regulores, vozitësi që nuk kanë gomat adekuate konsiderohet si pa regullësi teknike në vetur, ku dënimi mund të shkoj prej 6.000 deri në 20.000 dinar, ndërsa mungesa zinxhirëve sankcionohet me 3.000 dinar.